Mirë tani do të flasim për Kosovën, e cila e nis fushatën kualifikuese në transfert kundër skuadrës së Izraelit. Për të folur më tepër për këtë ndeshje, do zhvillojmë intervist me Edmond Thaçin. Zoti Thaçi, përshëndetje. Përshëndetje. Ndeshje shumë e rëndësishme për Kosovën, por vjen në një moment të vështirë, duke qenë se në Kosovë ka zhvillime sa i përket zyrtarëve të federatës, është arrestuar presidenti dhe si po përcillet dhe si është e gjithë situata në kampin e Dardanëve. Përshëndetje për të gjithë teleshikuesit tuaj, siç e përmendët edhe ju, Kosova tashmë e nis zyrtarisht edhe kampanjën kualifikuese për kampionatin evropian që vitin ardhëm do të bëhet në Gjermani. Fatkesisht kemi zhvillime sa i përket edhe Federatës së Futbollit të Kosovës, gjithsesi ka probleme me organet e drejtësisë, duke marrë parasysh që ka qenë në mbajtje për 48 orë për shkak se gjykohet për shmangje takimi. Andaj sigurisht që kjo ka ndikuar dhe do të ndikoj tek kampi i futbollistëve dhe tek shtabi teknik i kombëtarës së Kosovës në futboll. Duke marrë parasysh që Kosova me të drejtë tashmë e pret kualifikimin në një kampionat evropian, duke marrë parasysh edhe performancën që ka pas edhe më herët, por edhe fondin e futbollistëve që ka, pasi shumica prej tyre gëzojnë formë jashtëzakonisht të mirë dhe janë në klube të ndryshme dhe të forta evropiane në ligat e evropiane të futbollit, duke filluar nga mbrojtësi Amir Ramani që tashmë po thuaj se gati e ka siguruar edhe titullin e kampionit në kampionatin italian, po ashtu edhe Vedat Muriqi që me mjaft sukses po paraqitet në La Liga Spanjolle të futbollit e Mallorca. Kështu që kemi një fond futbollistë të cilët një kohë të gjatë luajnë bashkë dhe Alon Gjeres dhe kampi i dhe shtabi teknik i kombëtarës son pret që Kosova të arrijë së paku atë pozitën e dytë që ndërkon në kampionatin evropian. Duke marrë parasysh që në këtë grup dovet edhe Zvicra, e cila sipas ekspertëve natyrisht llogaritet si favorite në letër, por ne jemi ballavaquar me Zvicrën janë në Zyrë dhe kemi luajtur barrës 1-1 përkundër që ka qenë ndeshje miqësore. Sidoqoftë me të drejtë dashamirët e shumë të futbollit në Kosovë presin që më në fund Kosova të kualifikohet në një ngjarje të madhe në një festival siç është kampionati evropian i futbollit. Zoti Thaçi, ka Kosova potencialin për të shkuar në Europian duke parë edhe grupin dhe kundërshtarët ku ndodhet, por gjithashtu edhe faktin që tani ka më tepër eksperiencë dhe lojtarët janë pjekur, duke qenë Rashica në shumë formë mjaft mirë, Muriqi në Spanjë për të vazhduar me Zhegrovën, por gjithashtu edhe Ramani shumë i rëndësishëm tek Napoli, por edhe tek Kosova. Sigurisht, Kosova pret që të shfrytëzoj edhe eksperiencën e madhe që ka Alon Gjeres për zhjetës i Kosovës, francezi që tashmë është viti 2 që e drejton Kosovën. Në grup ndodhet edhe Rumania, krahas Izraelit që do të ballavaqohemi të shtunën, është Bielorusia dhe Andora. Andaj, sigurisht që rival të drejt për drejt i Kosovës mund të jetë Izraeli për pozitën e dytë. Andaj shumë është e rëndësishme kjo sfidë që do zhvillohet të shtunën në Tel Aviv. Nëse Kosova arrin të marrë rezultat pozitiv që ka përshtypjen edhe një barazim eventual, do të ishte një sarë për Kosovën, duke marrë parasysh që të martën në Fadil Vokri në Prishtinë, do të ballavaqohet me Andorën. Përkundër që është një kombëtare vogël, megjithatë interesimi është i jashtëzakonshëm për të siguruar një biletë për ta përcjellë Kosovën në Fadil Vokri. Ndërkohë gjithashtu interes pritet edhe ndeshja ndërmjet kombëtares së Zvicrës dhe Bielorusisë, e cila do zhvillohet në Serbi dhe aty do të jenë shqiptarët Xhaka, por gjithashtu edhe Shaqiri, i cili ka psuar një dëmtim pa haruar dhe Zeqirin. Tashmë media serbe shkruajnë rreth provokimeve të mundshme që do të kenë futbollistët tanë që do të paraqiten në këtë ndeshje, sidomos kapiteni Granit Xhaka, për të cilin mediat e shumta serbe shkruajnë kinse për provokimet e tij që ka deklaruar që ai ka gjak Kosovë dhe gjak shqiptari. Kjo ndoshta nuk është me rëndësi, ne jemi mësuar me Kosovë për provokimet e tilla që vijnë nga Serbia, por kam përshtypjen që Zvicra do ta merr këtë ndeshje pa marrë parasysh që kjo ndeshje zhvillohet në Serbi dhe zhvillohet në Novi Sad. Zvicra është favorite për ta kaluar grupin pa kurfar dyshimi. Andaj edhe Mura Tjakin për zgjedhjes së Zvicrës në futboll ka deklaruar që një prej kombëtareve që e pret që ka një rival të drejtë për drejtë nëse mund të themi kështu, pa kurfar dyshimi është Kosova. Edhe Rumania ka deklaruar një gjë të tillë, pasi Kosova me shumë të drejtë konsiderohet si një prej favoritëve së bashku me Zvicrën për të kaluar tutje grupin.
Ndërkohë, duhet ju pyes si ka ndikuar çështja me presidentin Ademi, i cili sot ka mësuar se është arrest shtëpie për një muaj pas vendimit të fundit të gjykatës. Ne ndodhemi për momentin në Tiranë pasi jemi pajisur në vizat hyrëse të shtetit të Izraelit, të mora informacionin që presidenti Ademi do të jetë në arrest shtëpiak për 30 ditë. Pa kur falë dyshimi që kjo ka ndikuar shumë duke marrë parasysh që Ademi vërtet ka qenë një punëtor i madh, një punëtor i jashtëzakonshëm i cili ka mundësuar që të ketë në kushte të jashtëzakonshme futbollistët e kombëtarës, por jo vetëm kaq, por natyrisht edhe Liga e Kosovës që tashmë ka filluar të përparoj shumë. Sigurisht që kjo do të ndikojë shumë tek futbollistët, tek shtabi teknik, por po shpresoj që Kosova ta mbjet veten dhe të shtunën në orën 18 në Tel Aviv të jetë e gatshme për këtë sfit shumë të rëndësishme që ne e konsiderojmë si shumë të rëndësishme duke marrë parasysh që e thashë edhe më herët Izraelin e shohim si rival të drejtë për drejtë sapaku për atë pozitën e dytë. E qartë, mirë, zoti Thaçi, në fund dua dhe një koment për Shqipërinë e cila e nis fushatën kualifikuese të hënën kundër Polonisë. Si e shikon këtë grup dhe beson që kuqezinët kanë mundësi të kualifikohen në Europianin e 2024-s? Sigurisht që Shqipëria ka përfituar shumë me ardhjen e Silvinis duke marrë parasysh edhe karrierën e tij të jashtëzakonshme që ka pasur si futbollist, po ashtu ka punuar me trajner shumë të njohur përgjatë karrierës së tij. Nëse nuk avaj ardhje e rejo Shkupjani Jasir Asani, i cili do të paracitet për kontarën Kuqezi. Shqipëria kam përshtypjen që e ka më të lehtë duke marrë parasysh që në grupë ndodhen krahas Polonisë që pashtu të konsiderohet si favorite për të kaluar grupin. Mendoj që Shqipëria ka potencial të jashtëzakonshëm që për herë të dytë në histori të kualifikohet në një ngjarje të madhe siç është kampionati evropian. Edhe Shqipëria pritet ta fitojë duelin me Republikën Çeke për atë pozitën e dytë që të ka lejtutje, pasi Moldavia dhe këto kontare tjera që i ka në grup nuk besoj që janë rival të drejtë për drejtë për Shqipërinë, që t'ja rrezikojnë kualifikimin. Mirë, zoti Thaçi, ishte kënaqësi t'ju kemi në Sport Magazin. Ishte kënaqësi, faleminderit.